Mirëmëngjes, jemi përsëri së bashku në emisionin tonë Koha për të zgjuar. Si gjithmonë në fillim, ju njoj me titujt në faqet e para të disa prej gazetave të përditshme. Gazeta Panorama çelet me titullin Taksa e re e pronës. Çmimet e apartamenteve për çdo lagje të Tiranës. Si do aplikohet taksa e re e pronës në Tiranë? Zbardhen çmimet e shtëpive për të 32 zonat e kryeqytetit. Sa do paguaj çdo apartament me taksën e re? Rimlidhen artistët dhe kërkojnë rekonstruksionin e godinës së teatrit kombëtar. Derhemi, kemi histori. Nuk është pronë e Ramës nga Vunoi. Artistët hapin llogari bankare për të mos shembur godinën e teatrit. Zbardhe debati me imamin në kryesinë e Partisë Demokratike. Basha, sulmet nuk janë ide politike. Kreu i Partisë Demokratike i përgjigjet akuzave për lidhje me rusët. I paguan Edi Rama. Meta, dyshime për kreun e ri, shërbimi informativ shtetror më aktiv në kohën e Visho Ajazit, shqetësim kokaina nga Kolumbia. Shtesa e re, mjekë dhe infermierët, ministrja, sariten rogat. Korç, debatet me të fejuarin, 19 vjeçarja je fund jetës më 8 mars. Një analizë nga Besnik Dizdari mban titullin Dopingu, pse nuk ka dështuar vetëm Romela Begaj, por edhe i qeveria. Nga mentor Nazarko bëtohet opinioni me titull Teatrinoja Italiane, aktor të rinj të dirigjuar nga regjizor të vjetër. Nga Florian Kalaja, opinioni Gjykata e Shqipërisë, këto janë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama. Gazeta Shqiptare, përplasje në Partinë Demokratike, zbardhen debatet mes Bashës dhe grupit. Ringritje e Partisë Demokratike, kuvendi mblidhet me 28 dhe 29 prill, çfarë do të ndodhë? Përplasja në Partinë Demokratike, imami, Maltezi dhe Bylyk Bashi, të mblidhet këshilli kombëtar, grup pune për ndryshime statutore, në listë kundërshtar. Ministria e Financave, ish të përndjekurit, 2000 trashëgimtarët me mangësi në dosje, kësti i dytë, lista e plotë e përfituesve, publikohen dokumentet që duhet të plotësojnë ish të persekutuarit. Artistët mbledhin lëmosh për të ruajtur teatrin, i meren 3000 metra, 3 versione. Nga Helena Halilaj bëtohet opinioni ditës me titull Domosdoshmëria e gjuhës shqipe në universitete. Nga Suleman Gjana, marrëveshja e detit dhe shkujdesja e frikshme e politikës. Intervista, autorizimi për paktin detar. Meta, nuk kemi larg fillimi të punës. Lobimet e Partisë Demokratike. Basha, paguam 125.000 dollar për dy kompani. Artikuli nga revistë ekstremiste. Deklarata. Lihet 15 vjet jashtë drejtësisë. Zbardhet vendimi pse KPK ndërpreu vettingun për Llallën. Ish krye prokurori. Regjistrimi, provim licence për mjekët edhe infermierët, dokumentet që duhet të dorëzojnë studentët, regjistrimi. Prinz Leka zogu i dytë. Bisedat e fundit me babain tim. Familjet mbretërore garantojnë stabilitetin e institucioneve dhe unitetin kombëtar. Marrëdhënia me Elian, kam gjetur dashurinë e jetës, do doja ta njihte IMM. Është një ekskluzive marrëdhënë gazetares Voltiza Duro në faqet e gazetës shqiptare nga Prinz Leka Zogu i dytë. Gazeta Telegraf, politizimi i mjekësisë, la spitalet pa specialist. Mungesa e kirurgëve, ginekologëve dhe 38 specialistëve në të gjithë spitalet bashkiake dhe rajonale, planifikimet antihumane të analizave dhe ekos, mjekët me qira nga Tirana, shkarkimet politike, konkursi partiak dhe eksodi tregojnë se punë ka, profesionist jo. Vizat amerikane dhe bashkimi familjar. Ambasada Shtetet Bashkuara të Amerikës shpjegon si duhet veprojnë aplikantët për vizë turistike dhe ndikimi kërkesës për bashkim familjar. Intervista pa paraqitur dokumente, kur refuzohet udhëtimi afatshkurtër dhe pse është ndaluar të qëndrosh, punosh apo studiosh në Amerikë. Nga Vangjosh Saro bëtohet opinioni me titull Shumë seli, pak arritje. Nga Shpëtim Zinxhiria, arroganca e ambasadores H. Flet Presidenti i Republikës Meta, jemi pranë marrëveshjes për detin me Greqinë, konsultat me qeverinë dhe rëndësia e paktit. Plani i Bashës për Partinë Demokratike. Kryesia vendos thirrjen e kuvendit kombëtar më 28-29 prill. Ndryshimet në statut, debatet dhe kritikat. Taksa e re për banesat,
si plotësohet formulari i vetë deklarimit, llogaritja e çmimit, niveli pagesës dhe shpjegimet për çdo familje. Konkurimi dhe regjistrimi për specializimet në mjekësi. Senati Akademik ka procedurat për regjistrimin nga datat 12 deri 21 mars 2018. Formulari aplikimit, për zgjedhjes, dokumentet, gjuhë e huaj, pyetjet dhe fillimi intervistës më 4 prill. Politika e ditës, gjykata kushtetuese, nis zhbllokimi i emërimeve. Vasili, Vllahutin Hesht, ndërsa administrata dhunohet. Senida Mesi, femra sjellin mbarvajtje në institucione. Mbytje e vaporit Mati në detin e Zi. Si mund të evitohet tragjedia anijes që transportonte konjak, rakijë dhe cigare? Helikopterët e shpëtimit, siguracioni Londrës dhe pse Kina pagoi dëmshpërblimin për Shqipërinë. Në brendësit gazetës Telegraf, sot është suplementi mozaik dhe aktualitet. Gratë, faktori i progresit jo vetëm në ditë feste, flasin mjeshtret e mëdha, Ela Tase, Liliana Karanxha dhe Diana Mata. Tumori pankreasi dhe ushqimet që e dëmtojnë atë, kura për sklerozën, artritin dhe ishemin cerebrale. Agron Mema, bised me peshkatarin e grepave Qemal Sala. Naxhi Kasoruo, mallkimi për shkatrimin e Gjirokastrës, janë titujt e faqes së parë të gazetës Telegraf. Gazeta Shekulli, gjendet kufoma e 35-vjeçarit të zhdukur prej një viti në Fier. Zbulimi, Kreshnik Beqiri humbi gjurmët në rrethana misterioze me 26 qershor 2017 dhe dështuan të gjitha kërkimet. Policia arestoi të mërkurën një grabitës që tregoi krimin e rënd dhe vendin ku kishte varosur shokun, në fshatin Daullës. Imami përplaset me Bashën, refuzon detyrën në Partinë Demokratike. Debatet. Grupi kundër kryetarit kërkon analizën e humbjes 25 qershorit dhe ndryshime statutore. Kreu i Partisë Demokratike premton mbledhjen e kuvendit, por kundërshtarët kërkojnë Këshillin Kombëtar. Arestohet Namik Pelivani, mashtroi me ndërtimet. Ndërtuesi ishte shpallur në kërkim, por policia e Tiranës e ka prangosur vetëm dje. U dënua me vendim gjykate me akuzën e mashtrimit për shitjen në apartamenteve. Vendimi, ish krye prokurori Adriatik Lalla i shpëton Vetingut, 15 vite larg drejtësisë. Filmimet, kamerat zbardhin luftën në Vlorë, u arestuan vetëm 3 të plagosurit. Ahmet Muça, ish pronari Kristalit L Burgun, ministria e implikuar. Arrest shtëpie për shitësin e diplomave 2500 euro. Prokuroria akuzon Ministrinë e Arsimit se nuk denoncoi 86 diplomat false. Uta Ibrahimi, sfidova paragjykimin duke u ngjitur në majën e Everestit. Alpinistja nga Gjilani tregon përvojën personale duke sfiduar shoqërinë ku gruaja shikohet si shtëpiake. Apeli, artistët, teatri të mos shembet, të kthehet në muze. Letra e sotme shkruar nga Nasho Bakalli mban titullin Java Ballkanike në Tiranë. Një koment nga Kasem Seferi titullohet Gjobat nuk e uli nivelin e shmangjes dhe evazionit tatimor. Në brendësit gazetës Shekulli, sot është suplementi Shekulli Shëndet. Dhimbja emocionale, si të mos e kthejmë në dhimbje fizike. Shpjegon Ariana Reli, mjeke psikiatre. Evin Dani, sëmundja e perionit tek meshkujt, kujdes pozicionet seksuale, janë titujt që vinë në faqen e parë të gazetës Shekulli. Gazeta Koha Jon, Partia Socialiste, Basha lidhje ruse. Partia Demokratike, salat ruse edviniste. Sherri për parat e lobimit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Taulant Balla, Basha të jap llogari për parat e dyshim të ruse. Zëdhënësja e Partisë Demokratike, shkrimi u sponsorizua nga Rama për të hequr vëmendjen nga skandalet e kokainës. Presidenti Meta, marrëveshja 2009-s nuk ekziston më. Pakti i ri duhet i shërbej fqinjësisë mes Shqipërisë dhe Greqisë. Lulzim Basha, prokuroria të hetoi pagesat e Partisë Demokratike, lidhja me rusët është e Ramës. 8 marsi, kryemadhi uron gratë dhe vajzat, mos u bëni fasadë politikanëve, revoltohuni. Një opinion nga Artur Zhej mban titullin Qeveria e plakur Rama 2. Ministri i Shëndetësisë Manastir Liu, rritje pagë për mjekët dhe infermierët. Hetimet, menaxheri Arbri Garden në një muaj doli 6 herë nga Shqipëria. Nga Pashk Luka, in memoriam, në 74 vjetorin e lindjes së ndos gjetjes, simboli integritetit moral të pushtetarit, janë titujt e faqes së parë të gazetës Koha Jon.
Gazeta Mapo, opozita, Kuvendi i Partisë Demokratike në fund të prillit, zbardhen debatet në kryesi. Ngrihet grupi punës për ndryshimet në statut dhe propozimet nga të gjitha rrymat për transformimin e Partisë Demokratike. Veç partiakve, Bash afton edhe dy zërat ndryshe, Imamin dhe Malkon. Zgjidhjet që duhet i vinë kësaj partie nuk mund të jenë thjesht zgjidhje burokratike me një grup pune. Genti Malko, jemi në një dilemë ekzistenciale, do jemi apo nuk do jemi si parti? Editoriali ditës është shkruar nga Ervis Iljaza, mban titullin Grupi Proaktiv i Bashës, pa shije, pa ngjyrë, pa erë. Zhvillimet në brendësi të Partisë Demokratike janë dhe tema e karikaturës së Bojar Kapexhiut në ciklin ngërsh në numrin e sotëm të gazetës Mapo. Karikatura mban diçiturën një hap i ri përpara. 8 Marsi, Manastir Liu, rritje pagë për mjekët dhe infermierët. Zbardhet vendimi, Lalla i shpëton Vetingut, por do të qëndroj 15 vite larg drejtësisë. Komisioni Pavarur i Kualifikimit publikoi vendimin e arsyetuar, sipas të cilit arsye e ndërprerjes procesit të rivlerësimit për ish prokurorin e përgjithshëm është dorëqja e tij nga e drejta për të qenë magjistrat në apel. Marrëveshja me Greqinë, Meta, asnjëherë s'ka qenë problem presidenti, veçse kur ka qenë edhe kryeministër. Nga Viktor Pango bëtohet komenti zgjidhja çështjeve të ngrira midis Shqipërisë dhe Greqisë dhe rruga e vetme europiane. Nga Gentian Kaprata, rishpërndarje të popullsisë në territor nga qasja vendore. Rrëfimet e komunizmit, Fatbardha Saraçi, libri im është libër jete që të trondit. Në brendësitë e gazetës Mapo sot është suplementi Mapo Shëndeti, flet mjekja, mos neglizhoni alergjinë, mjekimi mban nën kontroll sëmundjen. Problemi, shkaqet e humbjes së dëgjimit dhe të shurdhësisë. Patëllxhani, ushqimi mirë për anemin dhe zemrën, janë titujt e faqes së parë të gazetës Mapo. Gazeta Dita qelet me titullin Tavarish Luli, shoku Luli. New York Times shkruan për skandalin e lobimit rus të Partisë Demokratike. Ligjet shqiptare dhe amerikane që janë shkelur dhe tentativa tronditëse për skenar Ukrainas në Shqipëri. Pse në historinë e pagesave të erta për kompaninë lobiste në Washington, Partia Demokratike ka shkelur sigurinë kombëtare të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Shqipërisë. Çfarë është fshehur pas çadrës vitit të shkuar në Tiranë? Dokumenti që provon se Basha gënjeu mbrëm në emisionin Opinion. Taksa e shtëpisë, pagesat për çdo zonë të kryeqytetit, tarifa, harta e vlerës, tarifat që do të paguhen për shtëpitë dhe garazhet në Tiranë. E vërteta një deputeti armik të pushkatuar nga Enver Hoxha, ekskluzive, Shakir Vukaj, a ka qenë Haxhi Hajdari një oponent i Enverit duke qëndruar 4 mandate si deputet? Intervista Ilir Meta, nuk besoj se qeveria ka interes të favorizoj Greqinë. Arben Duka, kur të mbetet presidenca në dorë dhe raporti ri i Sëmajtës. Emrat e 600 mësuesve që garojnë për vendet e lira në arsimin fillor, lista. Sefer Pasha, fati keq i bibliotekës e Andërkli Kostallarit që i doli pronari, janë titujt e faqes së parë të gazetës Dita. Gazeta Sot në faqen e parë sill titujt hapet rruga për hetimin e Adriatik Lallës. Komisioni zbardh vendimin për ndërprerjen e Vetingut. Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian marrin në dorë dosjen e ish kryeprokurorit. Gjykata rrëzon Rovena Gashin, cilëson të drejtë shkarkimin e krahut të djathtë të Adriatik Lallës. Arta Marku fiton betejën e parë. Meta sfidon hapur Ramën për kufirin detar. Bushati i dorëzon 100 faqe me informacion, por presidenti refuzon sërish. Zbardhen komunikimet qeveri-presidencë. Presidenti, Sali Berisha kishte qëllime pozitive për paktin e 2009-ës, u rrëzua nga kushtetusja për arsye procedurale. Nga 1 prilli, taksa e banesës brenda faturës së ujit, një familje do paguaj mesatarisht 400 lek në muaj për një shtëpi me vlerë 8 milion lek. Shtetet e Bashkuara të Amerikës shënjestrojnë Bashën, edhe zëri Amerikës me New York Times hedhin dyshime për lobimet, zbardhin skemën e fshehjes së 650.000 dollarëve. Debate në kryesinë e Partisë Demokratike, Basha përplaset me antarët për analizën e zgjedhjeve, ngrihet grup pune për të negociuar me kritikët.
nis betejë mes majorancës dhe presidentit për vakancat në kushtetuese. Mblidhet këshilli i emërimeve në drejtësi, palët në pritje të vettingut. Kryemadhi tentativa të bindë Lulzim Bashën për të hyrë bashkë në zgjedhjet vendore. Kryetarët e bashkive televizive Televizion Socialiste për Integrim hapin dyert për militantët e Partisë Demokratike. Josif Gjipali, Teatri Operës dhe Baletit ka nevojë për një reformë të thellë, që nga drejtuesi dhe deri në nivelin artistik. Një koment nga Abbas Hado mban titullin Humbja një studiuesi të rrallë, Gëzim Qendro dhe Mjedisi Ynë. Nga Bardyl Beko, Basha, gjithçka ja i vendos një çmim. Nga Viktor Pango, zgjidhja e çështjeve mes Shqipërisë dhe Greqisë dhe rruga e vetme evropiane. Një dosje mban titullin Zbardhe takimi mes Hysni Kapës dhe Mao Zedun në vitin 1962. Ja porosit që lideri kinez i dërgonte Hoxhës për të sulmuar Hrushovin. Këto janë titujt e faqes së parë të gazetës Sot. Gazeta Tema në faqen e parë sjell titujt Në Amerikë lobimi rus për Bashën bëhet çështje. Partia Demokratike sulmon mediat amerikane. Nga Merobaze botohet artikulli edhe ligjet shqiptare edhe amerikane edhe sigurin kombëtare të të dyjave. Nga Ben Andoni, është vetë Shqipëria që nëzirë njërës si Berisha. Nga Artur Ajazi, Lulzim, partia e re të nëzirë ty force pest. Për plasje në Partin Demokratike, Lulzim Basha e merë me të mirë, Arben Imami e refuzon. Shënim, peshku i madhë ndërko është në rjetë. Magjistari i pronave Adriatik Lala, si blinde një apartament për të shitur direkt me çmim vile. Drama e pensioneve në Shqipëri, nga 1990 në 2016 rritet me 90% numri pensionistëve, ulen me 49% kontribuesit. Shpenzimet e çmendura të dhjetorëve socialist. Antena brenda familjes, grigja i ankohet Salianusit për paftësinë e Trumpit me shtypin, janë titujt e faqes së parë të gazetës Tema. Gazeta 55, Ramën e përmbyt droga, Shkodrën uji. Prej dy ditë, agjitatori kryeministër nuk është parë t'i jap leksione politiko-ekonomike. Janë çuditur të gjithë se ku është punëtori dalluar agjitativ që nuk lë rast pa i hyrë popullit me propagandë nëpër shtëpi. Çfarë ka ndodhur? Ish kryeministri Berisha deklaron se Rama dështoi t'i binte shqiptarët me mashtrimet se nuk ishte njëri dieni për drogën e Durrësit. Berisha, fake news, deti u bë kos dhe kosi u bë drogë. Paratë e krimit dhe drogës paguan shkrimin për lobimin e Partisë Demokratike nga rusët. Mblidhet kryesia e Partisë Demokratike. Basha propozon ngritjen e një grupi proaktiv. Basha në ditën ndërkombëtare të gruas, sot ka nëna shqiptare që nuk kanë me se të ushqejnë fëmijët. Partia Demokratike e Gjirokastrës, Rama t'i jap fund marrëzisë. Arkivi i Gjirokastrës nuk mund të zhvendoset në lushnjë. Plotfuqishmëria për marrëveshje për kufirin detar me Greqinë. Presidenti kërkon për herë të tretë sqarime nga Ditmir Bushati. Nga Kastriot Islami në rubrikën Forum vjen artikulli A është e rrezikuar Shqipëria nga ndikimi rus? Përse? Nga Halil Teodori, është koha për luftë pa kompromis në korrupsionit në Shqipëri. Një dosje nga Kastriot Dervishi sjell titujt Historiku i vendeve të vuajtjes së dënimit, gratë në përburgjet e diktaturës. Këto janë titujt e faqes së parë të gazetës 55. Gazeta Balkan, oboret në përdorim, ndryshojnë rregullat për kalimin e pronësisë. Procedura, si do të bëhet blerja e truallit? Katër dokumentet që duhet të plotësojnë pronarët. Alarmi, pensionet, skema në rrezik, rritet me 90% numri i përfituesve, përgjysmojnë kontribuesit. Vendimi, taks prone dhe për kasollën e lopës, garazhin dhe bodrumin. Provimi në punësve të administratës, kategoritë dhe procedurat, kush përjashtohet? Shifrat zyrtare, ushqime dhe faturat e ujit rrisin çmimet. Këshilla e ambasadës për viza turistike në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Akuzat për financimet ruse, Partia Socialiste thirrje Bashës, mos u fshi pas çarçafëve. Partia Demokratike, Mother Jones e financuar nga Rama. Raporti zbulohen emërimet e paligjshme në administratë. Zbulohet letra sekrete e shikut, do të ketë tentativa për të sulmuar kryeministrin. Si mund të negociohet një marrëveshje detare që t'ju rezistoj shekujve? Flet General Brigade Agim Lala, zëvendës shefi shtabit përgjithshëm të forcave të armatosura.
thirrje politikës, lënën inteligjencën dhe specialistët të vendosin. Një opinion nga Spartak Ngjelën mban titullin Politika e shitjes së interesit kombëtar. Nga Ferdi Kamberi, Elitat e shoqërisë, roli dhe përgjegjësia. Nga Manjola Bregasi, Shqiptarët mes xhaketave të vjetra të politikës dhe shembullit që po i jep Europa. Nga Redi Sheu, altruisti. Klubi i Ballkanit, nga Simon Vrusha bëtohet artikulli Hero për mashtruesit. Nga Vullnet Mato, gratë janë gjysma e tokës, Johana e saj. Fasli Aliti, Skënder Hoxha, kirurgu që i preu rrugën vdekjes për të ecur jeta. Mjekësi, këshillat kundër rrahjeve të çrregullta të zemrës, janë titujt e faqes së parë të gazetës Ballkan. Gazeta Standard, intervista e presidentit, Meta, problemi më i madh krimi i organizuar, ka buxhet financiar më të lartë se buxheti i shtetit. Presidenti inkurajoi prokurorinë të jetë e paanshme në luftën kundër korrupsionit dhe krimit organizuar. Autorizimi për negociatat, Meta, nuk kam lënë asnjëherë të kuptohet se nuk do e jap, por po bëj detyrën me përgjegjësi në raport me vendimin e kushtetuesës. Besoj se jemi pranë zgjidhjes. Mbledhja me dyert të mbyllura, debatet në kryesi, replikat mes imamit dhe bashës, zbardhen vendimet e marra. Kuvendi kombëtar mblidhet në fund të prillit. Ngrihet grupi punës, imami nuk pranon propozimin. Në rrugët e Shqipërisë, brenda ditës 7 aksidente. Në Durrës përplaset për vdekje fëmia 4 vjeç, shoferi dorëzohet në polici. Gratë në protest, ku po shkojmë? Një 8 mars as pak festiv në Republikën e Bananeve. Reagimi Petrit Vasilit, ligji për shërbimin civil po shkelet, ndërsa ambasadorja Bashkimit Evropian hesht. Intervista e kreut të Partisë Demokratike, vllai i kryeministrit largoi nga Shqipëria bosin e kokainës së Xhibrakës. Në kryeqytet, arrestohet si përmarrësi Namik Pelivani, policia mashtronte me shitjen e apartamenteve. Ngjarja e rëndë, dyshime për grindje me të fejuarin, 20 vjeçaria jep fund jetës duke pirë fotoksin. Në brëndësi të gazetës Standard është suplementi Shëndet dhe Estetik, ankthi te 20-40 vjeçarët dhe tek të moshuarit, mënyra për ta shmangur, janë të gjithë titujt e faqes së parë të gazetës Standard. Gazeta Integrimi, vota e Lëvizjes Socialiste për Integrim pro Vettingut, kryemadhi, kontribut për pastrimin e policisë nga njolla e krimit dhe e drogës. Kryetarja e Lëvizjes Socialiste për Integrim, Vettingu në policinë e shtetit është i domosdoshëm. Kontributi ynë në bërjen e ligjit për një proces sa më të drejtë të paanshëm, për një institucion në shërbim të qytetarve. Petrit Vasili, ligji shërbimit civil po dhunohet, administrata po politizohet, pse po hesht ambasadorja e Bashkimit Evropian. Urimi për 8 mars, Monika Kryemadhi, gratë dhe vajzat shtylle e shoqërisë, duhet bërë më shumë për fuqizimin social dhe ekonomik të tyre. Intervista flet deputetja Lëvizjes Socialiste për Integrim Kejdi Mehmetaj, lufta kundër dhunës ndaj grave, nevojitë nisma konkrete. Intervista deputetja Lëvizjes Socialiste për Integrim Nora Malaj, do marrim iniciativa konkrete parlamentare për të ndihmuar gratë dhe vajzat. Presidenti i Republikës Ilir Meta, marrëveshja e re për detin me Greqinë duhet të jetë e drejtë, respektim kushtetutës. Amnesty International, të drejtat e njeriut në Shqipëri janë shumë të rezikuara nga mungesa e ndëshkimit dhe korrupsioni. Rrezik i madh për ekonominë, koncesionet e Ramës që shqetësojnë Fondin Monetar Ndërkombëtar, ja cilët janë 5 projektet e programit 1 miliard euro, të janë titujt e faqes së parë të gazetës Integrimi. Gazeta Panorama Sport, pra paskena, Federata Shqiptare e Futbollit tentoi një grek në krye të arbitrimit, ekskluzive, i bëjnë ofertë ish gjyqtarit të njohur Vasaras që të ishte dizenjator. Akordi u prish se kërkoj pavarësi totale, më pas zgjodhi Rumanin. Ish administratori Salih Tagani, Tirana ra prej kompromisit me Kuksin, na sabotuan titullin kur fitonte Skënderbeu. Rëfehet ish drejtuesi, bravo klubit për të huajt, për duhet strategji për borxhet, tifozët kanë të drejtë për policinë. Një opinion nga Avni Ponari mban titullin Pse ligji për sponsorizimet është shpëtimi vetëm për sportin. Speciale, superioria vuan për lider, në fund ligjin e bëjnë trajnerët shqiptar. Portierët, gafat e javës, Qirko dhe Gjonikaj, mos ta kryqizoni për një ndeshje. Partizani luftëtari luhet një sezon i tërë,
nxënësi kundër mësuesit të shtunën, por Hasan Lika mund të fusë në kolaps të kuqt. Liga e Europës, Arsenali shfryn Milanin, Strakosha ka shpresa. Rinovimi, Dybala shkëlqen, Juvja jo ofron 10 milion euro në sezon. Spanjë, alarm të Barça, Sheikët do na rëmbejnë Mesin. Gjermani, Müller, Henkes na bashkoj, ringjalli skuadrën. Itali, Icardi Martinez, Inter i ri me dy sulmues, janë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama Sport dhe kemi lexuar kështu të gjithë titujt e faqeve të para të gazetave që kanë mbritur në studion ton këtë mëngjes. Dhe tani si gjithmonë ju njoftoj në numrin ton të telefonit 0522 302-53 për të sjellë këtu gjithçka që ju kem të rëndësishme në këndvështrimin qytetar. Por më parë do të thoja regjin të transmetoj një blok informacionesh të tjera dhe rikthehemi pastaj sërish së bashku në studio.